Një person i armatosur vrau të paktën 10 persona dhe plagosi po aq kur hapi zjarr të dielën mbrëma një klub natën në Monterey Park, në zonën e Los Anxhelosit të Kalifornisë. Jo shumë larg vendit ku festimet e vitit të ri Hënor Kinez sapo kishin përfunduar. Të plagosurit u dërguan në disa spitale lokale dhe janë në gjendje kritike, tha policia. Teksa forcat e shumta janë vënë në kërkim të vrasësit në arrati, nuk ka asnjë informacion për motivin e aktit të tmerrshëm. Dhe të pamëshirshëm të dhunës me armë, siç e quajti guvernatori i Kalifornisë, Gavin Newsom. Festimet e vitit të ri Hënor kishin tërhequr mira njerëz në Monterey Park, në një qytet me rreth 60,000 banor dhe me një përfarsim të madh të aziatikëve.